jam Arsi Bako, jam 16 vjeç dhe vim nga gjimnazi Sami Frashi. Eksperiencën në Ponder e kam shijuar vërtet shumë. Fillimisht e nisa thjesht si një diçka që do të më argëtonte, dy ditë të kaluara mirë, por tani pasi jam në fund të saj, ndihem vërtet më zhvilluar si person dhe kam marrë më shumë dije për mendimin kritik. Do t'ja sugjeroja gjithë moshatarëve të mi edhe gjimnazistëve të tjerë që ndodhen në Tiranë dhe vendet e tjera të Shqipërisë.